Pirgjet të tëra mbi urina shurbane dhe inerte kanë bllokuar një pjesë të trotuarit në Shkozet të Durrësit. Në dispozicion të qytetarëve është vënë vetëm një kazan mbi urinash, që ka të pamundur të përballojë fluksin e mbetjeve në këtë zonë. Por sipas banorëve, nuk janë vetëm qytetarët që kanë kontribuar në krijimin e kësaj situate, por edhe ndërmarrjet e ndodhura aty pranë, të cilat i hedhin inerte drejt në trotuar, duke kthyer këtë të fundit në një vend grumbullimi mbi urinash dhe duke nxjerr një pjesë të tij jashtë funksionit për të cilin është krijuar. Por pavarësisht veprimeve të privatëve, ajo që ka bie në sy është indiferentizmi i pastruesve të ndërmarrjes komunale për të normalizuar situatën. Këta të fundit me sa duket kanë mbyllur syt përpara këtij pirgu mbi urinash, ku mund të gjesh gjithçka, duke filluar nga xhamat e thyer, materialet inerte dhe mbi urinat ushqimore. Për mikrofonin e Radio Televizionit Adrianet edhe banorët e lagjës 14 shprehin paknajsit dhe shqetësimin e tyre. Ka 20 vjet, na jeri heqin. Ne jenë nuk i eqin, jenë 3-4 vjetë, jenë 5 vjetë vina e makina e dhevet. Unë i kosplerash është, nuk është më shumë, qa do pe lagje me i kosplerash? Po të shti, për dhe sa këta duhun që janë mbetërinët vjetra, kanë ka këtu. Që ka vetëm një kosh në këtë zonë, mendoni së është mjaftushëm? Ja, së është mjaftushëm, mine është që të ketë, në distancat ndryshme. Distanca është e koshave dhe mbetërinëve është e largët, ato zjedhen rrugën më tafër, që mire së është të bëhet kjo praktikë pune. Nuk vinë pastrusë fare me pastrusë kemi. Për sa kohë shrin? Ka shumë, ka, u gjithmonë kështu, atje, të tjetra është plot. Me të rinë e gjallë. Sa ju shqetëson ju si qytetarit? Po, na shqetëson të rruga pa pastër, ambienti, ajri, gjitha këto. Po, këtë lagjen këtu i erë, nuk është një kazan, duhen dy, janë shumë, shi? Dy, edhe atje, dy, një është i prishur. Dhe ajo tjetra dy duhon, se nuk është mjaftushme. Tu me të rinët janë bëm plej për ditë. E kemë thënë të ndërmaj, gjitha që hedhën plej, ato më si hedhën si. Ato për nëra, i djegin, vinë të dhe shpistu mua, të ka shpim më bëtë rrugës. Edo më mëtëm, në pisliku. Mjafton vetëm një kosh me të rinë ashtu, edhe si ku vetëm për dalë? Smjafton një me, smjafton një, duhon dy, bëllës. Se janë ndërmaj të uanë, që hedhën me të rinë të uanë. Inertet hedhën nga ndërmarjet që ndodhë? Po ndërmaj të uanë. Dhe janë kapë të nërmaj që hidhin njërë gjithë. Ne presim për mirë bërët më keqë. Që normale? Mirë ta që është dimër, po në beharë. A kalohet këtu në beharë. Në njërë që vim bëjmë kualitim, a kalohet. Jo këtu, për në të rrugët. Në vend që ti heqin, vendin ndezin, tek shua dhe ikin. I djekin beturin atë natën? Natën moj, që në tretë natës. Me sa duket aksioni i ndërmarrë 2 javë më parë për një Shqipëri të pastër e pati efektin e tij vetëm në një ditë, sepse duke filluar nga e nesërmja, vatrat e infeksionit për shkak të ndotjes së ambientit nga mbeturinat filluan të shfaqen në shumë zona të qytetit të Durrësit.